Sezoni 2 i Dancing with the Stars do të fillojë më shpejt nga sa shpritur pak minuta më parë faqja zyrtare e programit të kërcimit, por edhe Bora Zemani bën me dije me anë të një postimi në Instagram se më 6 tetor do të transmetohet puntata e parë live. Programin do të mund ta ndjekim çdo të premte në ekranin e Top Channel, ndërsa orari nuk është bërë ende i ditur.